do të shtojmë në skenë, në një pik të humorit, një pik enkas të përgatitur për këtë spektakël nga tifozët. Humoristët tanë, Flutra e Simoni. Versione original, what a choreol i shpirt! A choreol tu! Kush është real, durt nel! Shteni durt gjepa se Barcelona jo vjedhen kuletat, ma mirë. Shëshirë zotit, sot nuk e ka marrë grumë në veti, sa ajo është me Barcelonin. Shpirtin ma hangër gruja, kështë ma mirë, sot jam pata. Hadi roli! Ku i kom këta lunasit e Barcelonës edhe një herë? E shka dreshit që i ti marrë, o shka jërë dhe? O vallohin kështë i abon i pite borcës, po kër ta një vazonin së në dërëva i jërë dhe? Aj, ku për mu. Qërë, unë mas poj, po e kalzoj, unë jam Shaban Roli. Po jo kalzoj e një Shaban unë ka jetë pi bastores, se lujt bastore shumë. Edhe sa harë shkojshë me mush bastore i veç ata. Shka ta mërmenja, shka ban roli. Shka ban roli, mjetë e Shaban roli. Nërë, për në ryshë jam i martu me shta, i kina dy fmi bashkë, si drita, gjolli madhë është Cristiano Ronaldo. I dyti është Iniesta, për marak. Po veç, kalzoj që si ki me mu. Se? Se unë e smaroj këpila. Se hajtë kane pasë fmiti, prona. Djoli jam është Messi edhe Pique. Iniesta edhe Ronaldo këpila. Po ku ta këqyush ma mirë me konë këpil, bërja shëhorin dikush, si me konë cukra ta dëtu cukur pullat kamionit, pullat nëmta. Po shka vitë e përmësë... Po Ronaldo, bravo, rëkjama. Pullat kamionit? Po, bash pulla. Pulla, veç po t'ja u futin gëllat si kërvë, edhe ato me ka dytë tësh. Po e shasi vo që i bani ju Barcelona, Mourinho jo po zhritë në sy lujtarve, po qdo sa pa lujtarve tonë. Halelelelele, jam edhe unë e të prezentuna. Hajtë se mongë e kitë mitë, hajtë. Unë jem Gjyle Borca, për dalim pigrove tjera që e kanë e gjelë vjerën, me mujtë e mysin, mu mu ka bo e gjelë që kërë oli. Me mujtë e mys, se mu ka bo mazis e vjera. Reali, mazis e vjera? Jo, zemër e me reali, është bob zemër. Nuk është vjerë reali, është edhe ta, është bob, hun lesh për futbol, oj zemër. Po, më mos... Pik, largo, mos mu përziti mu. Vjerë, është Barcelona dhe jo vjerë. Po, asi, plake, nuk të maru të ndene që ditën e ka qarapat lesh. Po Barcelonë më apre por zotë. E, me vetë ju diçka, ki me flajtë sonte? Po me ty kismet. Me mu? Po kismet. Jo vallohin flenë me Ronaldën edhe i thu Ronaldës me rëmgjise me gjylen, ja! O, s'po t'jam mosh me flajtë, me ta vesh i pelu zotin, i shala më bjen zotin i herë, me shku me flajtë në Santiago Bernabeu, e me shku më ushtërin të ato stativa, e mi prek ato stativa, ndoke cikur me konti ti prek kom tu asonë të mamje stativat, o shkapë. Barcelona. Me s'janë zinë e për t'move se na ty beqesh të gjithitën e gotë për ljomi për futbol. Bile dhe notën gjumis në nëzën pa i qi dylluj. Besht i qëtë. Po t'ikër. Në nëllë t'ju kalëzën Gjylla, veç që i qelëm dyrë të hormonit, i bojmë si kur gëllë, jes tokun si kur tëpë, unë e mbroj kësat mënët me shëtu. Real, më thojnë mua botës, real, me vërit kështu ati nuk më shkërë shumë me vërit me ngojtë. A, shujtën e kam. Pishas, ma e shës që hu shikur, kur pishas, qëtë? O, valohi për rënë, bilohi për rënë! Se s'ko kë asë shëtë asë pësë! Qep ju kalëzën që kja Gjylla! Ja njës të notën në mlutë, hajde bre Gjyllujna,
tam në një anisë me lujt. Halo mirën e pa unë zeve shkur të shatë, që që janë rëm, në ushët frim. Apo keshë, po? Qeshë shkirtë? Si që sa janë së korone, që shto dhe ta? Oj, gruja, ti më skujto, a dhe lujtoj që shto mu, ti më skujto pëse ngone 90 minuta, oj zemra, a i përder kokra ty, shkon blin, po? Oj ti, 90 minuta pa përder doping, 90 minuta së mund është më ngojt në përfush. Të kalzoj edhe unë e sonte, si që shkojnë barnatore ti blin kokra të kondicionit. Po, e shala. Ti marrë t'i pishe t'o kokra, e heson dhe t'ka zë, jo 90 minuta, po 2 orë, fushë në përlurë. 2 orë së nëllë. O, hajtë se ty benjeni ju, asë kondicionit, asë kur gjofit heq, asë dëpingave, asë shëpingave, që nga e që gjyllën, kondicion për kondicion, ko borcat, kol, babës, kol, krej. Kush ka kondicion? Kush ka kondicion, borc, hajtë kanë zëmë ti mu? Pikue, e ke po 90 minuta s'nollet në fushin shpirt, po më dhimë djolli jem. Ja, pikue, po, ja, din kanë e ka gru, oj, gjyso. Kanë? O, shë pa, që shkanë, Shakiren, t'ja s'pëtishe, ja? Që me bu me pas gru ata, jo 90 minuta, po i kisha thonë non dit ban maljojen. Non dit zgata. Po, kur ta di, unë me kaka me flejt, na kësha me shyftin e asojna, non dit pëm doket pak, non mui, për panë ma vi, zgat ma zët, zgat ma zët. Me Shakirin ti nën mui, normal. A peshe si gjile borcën, që të ta mon Shakirin. A që ka me sër, gjile borcën, më sëmë ka zë, o, lejtar kina në oj zemre, o, reali, ko lejtar ja u ho zemre. Qëpa lejtar kini e vre? Qëpë të le më njërë si kjetëri. Qek qërëm, vetëm qa po pëj? Shka po ban? Menar me thonë kakan! Qe, qëfar lejtorët gërdit që kini ju? Lejtorën i gërdit që kaka? Po vishë të më roka kam ja gërdit Barcelonës futbolin, krejt jo ka gërdit! Ski në shkallet me moj, jo përshme! O, jo ka gërdit për... Gëm, se këta dëborëcë se këshin mojtë special për që të kakan një mledhje. Ja këshin bo qorën, piblishin pampirësa! Barcelona ka shef mi ble pampirësa, po atë kakan si kushtojnë 62 milion pampirësa të i zemreme. S'kini pare ju! Barcelona kanë shef me poska kanë, po nuk kanë lek, këta vishë me mujtë me këshurë nëjë ndrej me bo me nëjë banesa, me nëjë sen, fërshë Kosovë, se pore, s'ka në pëtë, kakao, s'ka kao e zemër. Ja ty be, në kifaj, se me qumë pazort malisheve s'ha t'ka kanë, druas, kry për kry me ljë, pa me nëjë traktor s'ta ndrëjnë. Ka hajtë. Hajtë se veç fjalli shë ju reali. Jo, reali, nuk ko fjalli, po ko vepra. O, na për futbolin e budal me letra, din ti. O, reali, për futbolin është të këmë thonë, së kërë unë i katili për hip-hop, bro, unë i katili është, po më zma hajkore, po është, po hikës. Po qërë mështë? Po ti aki po, bret. Ti vish një herë aki po, dalin me lujtë futbol me Barcelonin. O, jo se ju mujnë, po ju shko me një mjë hangër me lujtare, edhe shkëva se pëmbje këtë pitja e mesit e këm lomë furë. Notën e mirajde ku shumë e Barcelonën! Hajtë rajtë pëmbje të rajtë!